Ky djalosh është Mirdi Limani, kampion i trefisht botëror në kickbox. Kjo është një ditë e veçantë për ne, por për Mirdi Limanin është përditshmëri. Pran lumit majt të Frankfurtit, Mirdiu çdo mëngjes kalon me 10 km vrapim. Por vrapimi i mëngjesit është vetëm një relaksim trupor, sepse dita vazhdon me agjendën e tij stërvitore e cila është mjaft e ngarkuar. Në vitin 1993, si shumë bashkëdhetar tan, mori rrugën më të vështirë të jetës që quhet Gyrbet. Arriti në Hanau, afër Frankfurtit të Gjermanisë. Si djalosh i talentuar, si sportist me perspektivë, karrierën e tij e filloi si bokser, kurse për një kohë shumë të shkurtër kaloi në kickbox. Edhe pse nuk është emër i panjohur tek ne, Mirdi Limani dita e ditës gëzon edhe respekt ndërkombëtar. Gëzon autoritet evropian sepse është emër me famë në kickbox. Për të qenë më afër mbarvajtjeve të ushtrimeve, ne shkuam me Mirdiun edhe në sallën e tij, ku çdo ditë, po në të njëjtën kohë, e priste trajnerit tailandez Chang. I lindur në Tatesh të rrethinës së Strugës, djaloshi tani 24 vjeçar e përcjell me të vërtetë një karrierë mjaft e pasur sportive, me gjithsej 56 meçe, prej tyre 54 fitore, një barazim dhe vetëm një humbje. Ju teleshikues të ndëruar, do shihni teknike në radhë, efikasitet në goditje dhe diçka krejtësisht e veçantë, koncentrim në goditje. Karrierën e tij në kickbox e filloi në vitin 1991. Në vitin 1993 shpallet kampioni i Esenit. Pastaj duke vazhduar karrierën e tij sportive, një herit edhe sportist i cili i premton shumë. Në vitin 1995 shpallet kampioni i Gjermanisë në peshën 57 kg. Kampion internacional i Gjermanisë shpallet në vitin 1996. Duke mbrojtur 3 herë titullin, pra kampioni trefisht internacional i Gjermanisë. Titullin për herë të parë e mbrojtë në vitin 1996, 97 për herën e dytë dhe për herën e tretë në vitin 1998. Ja pra, kështu vazhdon edhe rruga e sportistit Mirdi Limani për të arritur edhe në cak si kampion evropian. Në vitin 1998, Mirdi u shpallet edhe kampion evropian, duke mbrojtur dy herë këtë titull, pra në vitin 1999 dhe në vitin 2000. Mirdi Limani nuk ndalet, e vazhdon rrugën e tij sportive duke pasur pastaj një sukses, gjithashtu duke u falendëruar ushtrimeve të tij, të cilat e sollën edhe në vendin e parë në botë në peshën 67 kg. Pra titullin e kampionit botëror në kickbox, këtë titull e mori në vitin 2001 në Fulda të Gjermanisë. Deri më tani e mbrojti me dinjitet 3 herë këtë titull. Kjo të cilin jemi duke shikuar, janë ushtrimet të cilat ne besojmë se do kontribuojnë për të mbrojtur për herë të katërt titullin e kampionit botëror në kickbox. Dhe ky meç do mbahet me datën 6 shtator të vitit 2003. Krejtësisht në fund, për ngrocinë tuaj teleshikues të nderuar, ne zhvilluam një intervistë të shkurtër. A mund të na tregoni se çfarë prisni prej meçit? Unë pres edhe një fitore për këtë meç, sepse jam përgatit jashtë zakonisht mirë. Cila është porosia juaj drejtuar popullit shqiptar? Unë i përshëndet të gjithë shqiptarët ku ndodhen dhe premtoj që se do të korë suksese dhe të ambrojë dhe një titull në kampion botëror për herë të katërt në flamurin tonë kombëtar shqiptar. Këtë emision po e përfundojmë duke shpresuar se kampioni trefisht botëror në kickbox Mirdi Limani do mbrojë titullin edhe për herë të katërt dhe ky meç do mbahet me 6 shtator në Curitë të Zvicrës dhe do ketë besojmë edhe për krajën e bashkëdhetarëve tanë.